Këtë të diel nga ora 8 ka nisur votimi për përzgjedhjen e kandidatit që do të përfaqësoj Komisionin e Rithemelimit të Partisë Demokratike në zgjedhjet për kryebashkiak të qytetit bregdetar në datën 6 mars. Protesti po zhvillohet në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Ora 17 do të shënojë edhe përfundimin e tij. Antarët po votojnë me tesërën në Partisë Demokratike ose me kartën e identitetit. Në qoftë se nuk e kanë emrin në listë, mund të marrin pjesë në votim me kartën e antarësisë. Pjesëmarrja ka ardhur në rritje pas orëve të para të nisjes së votimit. Një proces i qetë sipas antarëve të komisionit zgjedhor, por edhe sipas vetë antarëve që kanë marrë pjesë në votim. Përshëndetje, si kaluat votuat? Po. Si u duk procesi? Shumë mirë. Votuat? Mirë, Fernand, po votuam. Si u duk procesi? Procesi shumë bukur, shumë mirë. Kjo vot për çfarë vlen? Kjo vot vlen për Rama Ik. Përshëndetje, votuat? Po. Si ishte procesi? Jashtëzakonisht i rregullt. Qëllimi i votimit cili ishte? Qëllimi i votimit është të gjerim kandidatin më të mirë. Dy emrat në gardhë janë ai i urbanistit Ardian Muka dhe Silvia Gjepalit. Ai që do të rezultojë fituesi i këtij procesi do të jetë edhe kandidati zyrtar në Durrës i Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, që do të garojë në datën 6 mars për kryebashkiak. Nuk është e mundur të përcaktohet numri i pjesëmarrësve si pasojë mungesës së listave të antarësisë, megjithatë, pritshmëritë e organizatorëve janë mbi 2000 votues.